Mirëmëngjes, të dashur nxënës. Duke i uruar një ditë të mbarë, le të fillojmë mësimin online në matematikë. Temat për ditën e sotme janë: zbatimi i numrave negativ në jetën e përditshme dhe organizimi i të dhënave. Po, çfarë do të mësoni ju gjatë këtyre dy temave të mësimit? Pra, cilat janë rezultatet e të nxënit që ju do të keni gjatë në përfundim të punës në këto 2 orë? Ju do të mësoni të zbatoni dhe të veproni me numrat negativ në jetën e përditshme. Do të mësoni të hartoni e të plotësoni tabela mbi ndryshimin e temperaturave gjatë matjeve. Do të mësoni të kryeni një studim në statistikë. Do të mësoni të paraqisni të dhënat që ju do të grumbulloni me anë të tabelave të ndryshme. Fjalëkyçet që do të ndeshni më së shumti gjatë punës në këto dy tema mësimi janë: bashkësia e numrave të plot, z, numrat negativ, numrat pozitiv, 0, numra më të vegjël se 0, numra më të mëdhenj se 0, grumbullimi i të dhënave, organizim i të dhënave, paraqitja e të dhënave me diagram ose paraqitja e të dhënave me anë të diagrameve me shtylla. Le t'ja nisim. Shikoni me kujdes informacionin që na ka dhënë autori në libër. Vërteto figurat, thotë. Lexo. Kur Teutara të flerë, një natë dimri, temperatura ishte minus 5 gradë Celsius. Gjatë natës, temperatura u ul në 10 gradë Celsius. Po, sa arriti kjo temperaturë? Ja ta shikoj me mësuesin. Unë kam ndërtuar një bosht numerik. Kur kam vendosur 0, po, në anën tuaj të djathtë janë numrat pozitiv, në anën tuaj të majtë janë numrat negativ. Pra, kur Teutara të flej, temperatura ishte minus 5 gradë Celsius. Ajo u ul gjatë natës, u ul me 10 gradë të tjera. Pra, atëherë, sa u bë temperatura? Atëherë, si do të veprojmë që ta keni ju më të lehtë? Atëherë, ja, mësuesja ka ndërtuar boshtin. Temperatura ishte minus 5, atëherë me sa gradu ul? Me 10. Atëherë do të kryej 10 hapa në boshtin, në boshtin e numrave. Atëherë, bëni kujdes, në qënë se thot temperatura ul, do të thot që do të zbresi, më? Temperatura do të zbresi. Atëherë, unë ja po zbres. Sa hapa? 10 hapa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Qëndroj këtu. Pra, sa u bë temperatura? Pra, kreva sa zbrita me minus 10. Atëre, hapa. Pra, ose me minus 10 gradë Celsius. Atëre, sa më shkoj temperatura? Temperatura më shkoj minus 15 gradë Celsius. Mirë. Atëre, në një ditë tjetër, temperatura e një ditë më përpara ishte minus 2 gradë Celsius. Ditën pasardhëse doli dielli. Dhe temperatura, sigurisht kur del dielli, rriten. Atëre, po, u rrit, atë ditë temperatura u rrit në 7 gradë Celsius. Po, sa arriti temperatura maksimale? Atëherë, ja po e vendos këtu. Pra, ishte një ditë më përpara minus 2? Me sa u rrit? U rrit me 7, do me thënë do shkojmë në numrat më të mëdhenj. Pra, do të eci me hapa nga e majta juaj në të djathtën tuaj, kur themi u rrit. Atëherë, ja, vendosim majën e strelapsit tek minus 2-shi dhe krye 7 hapa me aj sa u rrit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, me 7 hapa. Pra kreva u rrit me plus 7 gradë Celsius. Atëherë sa shkoi temperatura? Temperatura shkoi 5 ose plus 5 gradë Celsius. Më kuptuat mësuesin? Atëherë ju do të punoni te tabela e dhënë në libër. Tek kushtrimi numër 1 thot plotëso këtë tabelë në lidhje me ndryshimin e temperaturës sipas kohërave të ndryshme të ditës. Për ta plotësuar këtë tabelën, kolonën e tretë, ju do të veproni me anë të boshteve numerike. Mbani mend edhe një herë mësuesen, kur themi u rrit,
do të zhvendosemi nga e majta në të djathtë. Kur themi u ul, do zhvendosemi nga e djathta në të majtën tuaj. Ju do të bëni një tabel për temperaturat e një dite. Për shembull, matë temperaturën çdo një orë. Këtë ju duhet ta bëni me anë të termometrave të dhomës. Ai që ka termometër dhome, le ta bëj. Ai që nuk ka mundësi. Ushtrimin 3, 4 dhe 5 do ta bëni në flet for dosje ose në flet formati. Punë të mbar tek tema e parë.